y African Dr. Ibrahim Rugos. Disa takime si që ti informuar me udhëtësit kroate dhe me disa parti politike kroate, edhe me këtu me Zara që të takohemi me degën e Lidhjes Demokratike të Shqiptarëve në Kroaci, që është një rëndër degët më të mira dhe që funksionon. Po ashtu e deshi rasti edhe momenti që në këtë kohë sa ishim këtu të ishte edhe këtë koncert, përshëndesin ju të gjithëve dhe shëshërin këtëror Bajram Curi, e cilja ka marrë këtë rrungë që në pamësi që në Kosovë të ketë koncerte e të organizojnë një të lirë, këtu në Kroaci, së bashku me ju, të kalojnë disa momente kulturore, momente të gëzimit, sepse si që dhemi shqiptarat edhe në momente ma shtira, gjenë kohë që edhe për shpirtin të kenë këngën, të kenë edhe shpirtin e vetë. Po ashtu kjo ka, si që tha dhe spikeri më pari i shëqërisë, një qëllim për dhima humanitarë të studentëve tamë, dhe po ashtu edhe ju të ju bashkoj këtu këngën për një moment gëzimi të pjerë. Do të dëshëroja të thosha dhe disa fjallë për momentin e tashëm me cilin gjendemi, është vërtet një moment i vështirë për shqiptarët në Kosovë, po dhe për shqiptarët tjerë në Jugosllavi, por janë edhe momente tjera shumë të rëndësishme që kemi arritur për këto 8 vite, pra afirmimi i ndërkombëtar i popullit shqiptar në Jugosllavi, të cilin sot e dim, e njohim dhe e pranojnë si faktor të rëndësishëm në Jugosllavi, nëse vete një shtetë, dhe po ashtu një faktorë një të rëndësishëm në Ballkan. Natyrisht, në asedive demokratike, pastaj partitë e tjera politike, kemi arritur suksese, por tash studje do të organizohemi më mirë, dhe në gjithë këtë situatë përgjithshme, është i rëndësishëm tash edhe faktori i Shqipërisë, pa i shtetit shqiptar, i cili ka vendosur dhe populli që të ecë në rrugën e demokracisë, të hapjes, të përcimit ekonomik, kulturor, shpirtëror dhe diplomatik të Shqipërisë, që bashkë të bëhë. Të tjerë faktore rëndësishëm për të gjithë shqiptarët dhe një ditë që ajmuri Berlinit që në ndonë do t'jetë më i kalushëm dhe do t'e zhduket. Dhe po ashtu të gjithë shqiptarët, edhe me që jemi në Jugosllavinë e trojët etnike, dhe shqiptarët në Shqipëri, jemi të përcaktuar për integracionin shqiptare, balkanike dhe për integracionin evropiane, sepse kjo është e vetmja rrugë dhe janë momente që shqiptarët të jenë së bashku edhe të jenë së bashku në familjen e madhe evropiane. Po ashtu edhe ju që shumica keni dalë në shkurë në këto vise të Kroacisë, pastaj të botës, për arsye të jenë kryku të arsye politike, sepse nuk kemi mundësia që në të rejtojnë të realizohë. Kjo është në nësi se punoni, veproni e të në ndihmoni, dhe po ashtu të gjithë dhe ju përndërojë për ndihmat, për të gjithë ato që dëni për Kosovën, si për familje të buja, si për ndihmen e përgjithshme të organizuar, dhe mund të themë se ne sot edhe dhe të organizuar për një shqiptarë, si që kemë dhe gjithë mund si individ, si njerës, po ashtu dhe si grupë,
prassi, partì politiche, si associata, si associata culturale e të tjera. Ky është një kvalitet i madh dhe ne sot, pas besimit që kemi krijuar në vetvete të gjithë shqiptarë, pas mirëkuptimit që kemi krijuar ndër vetvete, kemi fazën tjetër që ne realizojmë të racionalizojmë qëndimet tona dhe mund të them se kemi mirëkuptimin evropian dhe euroamerikan dhe po ashtu çështjet tona do të zgjidhen në mënyrë të drejtë. Edhe ne sot jemi bërë në zotë të vetës, të imbrojmë interesat tona, të gjejmë bashkëpunim dhe të realizojmë ato. Ne erdhëm këtu me të jemi në fillim të këtij koncerti, në shtatorin pa ma mos jemi për rrugë, do të kemi kemi një fund. Ju falenderojmë edhe një herë, falenderojmë edhe shoqërinë për ancurin, po ashtu dhe gjithë qytetarët e Tatinës, Sezarës, së tjera që kemi ardhur këtu. Mirë pafshit edhe ju dhe të tjerë dhe të kujtojmë dhe të përpiqemi që në trojet tona të kemi shansën, sepse shqiptarët kërkojnë vetëm shansë, as në moshë, as në shtirë, por vetëm shansë e mundësi që të realizohu si shqiptarë, si qytetarë dhe si njerëz të lirë. Ju falem dhe vetë shumë, mirë pafshit, në shkëtë të lirë.